Në vitet e parë të tranzicionit deri në vitin 94-95 regjistrohej në klasë të parë rreth 77000 nxënës, por nga viti në vit ky numër ka rënë me shpejtësi për emigracionin të lartë dhe rënës së lindshmërisë. Për të vitin shkollor pritet të nisin klasën e parë vetëm 29000 fëmijë, 2.6 herë më pak se para dy dekadash dhe rreth 4% më i ulët se një vit më parë. Ekspertët e arsimit pohuan se ky numër do të ishte edhe më i ulët nëse Ministria e Arsimit nuk do të kishte ulur kriteret e moshës pranimit në klasën e parë. Rënja e jetë më e fortë në shkollat e mesme. Sipas të dhënave të Ministrisë së Arsimit që i referohet rezultateve paraprake, janë regjistruar në klasën e 10 rreth 28000 nxënës në vitin akademik 2022-2023 nga rreth 31000 të vitit kaluar akademik, me një rënje prej gati 9%. Rënja më e madhe në këtë grup mosh, veç të tjera që i dedikohet emigracionit të lartë të të rinjve minoren. Të dhënat zyrtare të instat të regojnë se ishin të registruar në arsimin në nënveçarë në vitin 2001, 278 mijë nxënës me një rënje vjetore 3%, ndërsa në 10 vite rënja ishte 34%. Po sipas Instat, vitin e kaluar akademik ishin regjistruar në arsimin e mesëm rreth 103.000 mijë nxënës me një rënje vjetore 4.1% dhe 31% më pak se në vitin 2020. Në total, në vitin 2021 ishin rreth 383 mijë nxënës regjistruar në arsimin parauniversitar sipas Instat thuajse për gjusëmim në raport me vitin 1991, kur shifra ishte rrëth 687.000. Në vitin 2001 u registrua dhe nivelli më i lartë i të larguarve neto nga vëndi në një dekad, me gati 33.000 persona që i ikën paktim. Ritmet e ikjes u përshpejtua ndjeshen pas frenimit të periudus pandemis në vitin 2020. Ministri Arsimi të Viskushi ka pranuar gjatë ditës e sot me këtë fakt, duke thënë se Arsimi po përbalej edhe me largimin e të rinjve të cilët preferoni të studionin në vëndet e Europës përëndimore edhe se këto vende duke qenë drejt plakës së popullsisë kishin hapur dyert për profesionistë të rinj.